Kryetari i dhomës avokatisë në Shkodër Anton Kosteri thotë se miratimi i amnistisë penale nga parlamenti për të burgosur që kanë deri në një vit e gjysmë dënim është një vendim i duhur për shkak të mbipopullimit të burgjeve në Shqipëri. Çdo i dënuar të pakën do përfitojë një vit e gjysmë ulje dënimi me përjashtim të disa personave që janë dënuar për krime të rënda, po ashtu përfitojnë ulje dënimi deri në 4 vite një kategori e caktuar personash me përjashtime të personave që kanë kryer vepra penale të rënda që janë në fushën e narkotikëve, kontrabandës, dhunës të familje e tjerë. Të gjitha ata që kanë më pak se një vit e gjysmë mas burgimi, dënimi, të pak rrërë, do lirohen në mënyrë të menjëhershme, me hyrje në fuqi të ligjit sapo pra 15 ditë pas botimit në fletorin zyrtare. Jemi në një situatë që kemi mbi popullim të burgjeve, të gjitha burgjeve në Republikën e Shqipërisë. Unë mendoj që mbi popullimi i burgjeve ka ardhur për shkak se janë caktuar dënime shumë të ashpra. Pra, dënimet penale në Republikën e Shqipërisë janë të ashpra. Dhe unë e them dhe e rithem të gjë, sepse duhet gjykatat dhe prokurorit të tregojnë më të buta në momentin e caktimit dënimit, kjo edhe për të mos mbi populluar burgjit në Republikën e Shqipërisë. Dhe një kësaj amnistie, unë mendoj që në mënyrë indirekte provon këtë që themon, pa tjetër që duhet jepe me herët. Unë mendoj që po. Kosteri e quen të vënuar miratimin amnistis penale pas 4 vitesh, dërsa të regon se nga kjo amnisti nuk duhet përjashtuar askush, qoftë edhe politikanët apo zyrtar, përveç atyre që kanë kryer krime të rënda. Humanizmi nuk mund tjetë njësoj, pra nuk mund tjetë i ndarë, tani nuk mund tjetë ti për disa persona dënuar, po themi që janë të dënuar për vepra penale të rënda në fushën e narkotikëve, në vepra penale, po themi, për vrasje të tjera, dhe ti thuhet atij tjetrit që është politikan, jo, ti nuk do përfitosh. Unë mendoj që meqense parimi i humanizmit duhet të jetë i njëjtë dhe ligji është i barabartë për gjithë, unë mendoj se këta nga kjo amnisti duhet të përfitojnë të gjithë. Çfarë do lloj përkatësie të kenë, qofshin këto edhe politikan. Nuk jam dakord fare me disa zëra, po themi, të cilët thonë që nuk duhet përfitojnë personat i dënuar nga gjykata e posaçme, nga SPAK-u. Unë mendoj që përderisa në ligj parashikohet shprehimisht parimi i humanizmit, unë mendoj se duhet përfitojnë të gjithë, në atë mas dënimi që ligj vend që ka parashikuar se duhet ju falet gjithve. Pra një vit e gjysmë duhet përfitojnë të gjithë. Pra nuk duhet të ndahet. Pse duhet të ndahet një njerëz, thjesht se është politikan, thjesht se e ka dënuar një gjykatë tjetër? Ky është një diskriminim, mendoj unë. Avokati Kosteri komentoi edhe aksidentin tragjik në Kylcyr me 8 viktima, 7 prej cilëve emigrant, duke cilësuar si një krim shtetëror. Kosteri i bën thirrje gjykatës së lartë por edhe organeve të tjera që të rishikojnë vendimet, dënimet dhe politikën për këto raste, pasi është e gabuar. Dhe jam i bindur që është në një farë mënyre një krim shtetëror ndaj këtyre personave. Nuk ndodh në asnjë vend të Bashkimit Evropian që një shtet të dënojë shtetasit e tij për veprën penale të dhënjes pra të ndihmës për kalimin e paligjshëm të kufirit. Në qoftë se një shtetas që ka lënë kufir në mënyrë të paligjshme, ai do të dënohet me kundërvajtje pra për veprën penale të kundërvajtjes penale maksimumi deri në 2 vite burgim. Ndërkohë që personi që ndihmon personin e parë për të kaluar në mënyrë të paligjshme rrezikon që dënohet deri në 10 vite burgim nëse bën në bashkëpunim, 3 vite nëse e kryen vetëm dhe 3-7 vite nëse kryen për qëllim fitimi. Ku ndodh, në cilin vend të Bashkimit Evropian ndodh që një person që merr disa qytetarë, po themi nga Saranda, nga Gjirokastra, nga Kylcyra, nga Përmeti dhe i sjell me automjetin e tij deri në Hantotit dënohet me këtë mas dënimi dhe ju rrezikohet jeta. Unë i bëj thirrje prokurorisë dhe gjykatave që të mbajnë një qëndrim sidomos gjykatës lartë që të mbajnë qëndrim në lidhje me këtë vepër penale. Politika në lidhje me këtë vepër penale është e gabuar dhe unë shpresoj që të ndryshojë së shpejti. Ky është një rast tragjik. Dhe ne mos harrojmë sepse jemi një vend emigrator dhe kur kanë ndodhur aksidente, dhe kanë për shembull në janar i vitit 2004, ne e kemi cilësuar tragjike, tragjike është edhe kjo. Janë 8 persona, të cilët kanë ndruar jetë për shkak të një politike, mendoj unë, të gabuar. Kemi shumë të dënuar për veprën penale të ndihmës për kalimin e paligjshëm të kufirit. Të cilët gjithë ata personat që janë dënuar dhe u ka marrë vendimi formprerë, do amnistohen nga ky ligj për amnisti. Sa i përket amnistisë penale në Burgun e Reqit, Malcinë e Madhe, përfitojnë afro 200 burgosur që u kanë mbetur dënim një vit e gjysmë ose më pak, ndërsa në gjithë burgjet e vendit përfitojnë afro 1100 dënuar.